ndoshta në Partinë Demokratike vijon të jetë e trazuar, por edhe në kampin majoritar, situata vijon të mos jetë e qetë, për shkak se kryebashkiakët dhe ish kryebashkiakët kanë shfaqur probleme me drejtsinë. Me urdhër të SPAK është kërkuar vetëm pak ditë më parë arrestimi i kryebashkiakut të Bulqizës Lefterala, ndërsa në dyert e prokurorisë të posaçme janë paraqitur edhe Vangjush Dako dhe Artur Roshi. Do të diskutojmë mbi këto zhvillime, kam në një lidhje Skype sekretaren për marrëdhëniet me publikun në grupimin e drejtuar nga zoti Berisha, zonjën Jola Hysajn. Zonja Hysaj, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje Ada dhe faleminderit ju për ftesën. Një korrigjim të vogël, unë jam sekretare marrëdhënie me publikun e Partisë Demokratike të Shqipërisë, duke qenë se antarësia e ka bërë zgjedhjen e saj dhe demokratët kanë folur, besoj se është më shumë se sa e qartë se kush është Partia Demokratike në momentin që flasim. Për të qenë në rregull ligjërisht, duke qenë se gjykata ka kthyer çështjen për rishqyrtim në shkallën e gjykatës në shkallës së parë dhe nga ana tjetër Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka njohur grupimin e drejtuar nga zoti Ali Beaj. Gjithsesi, për t'ju rikthyer bisedës dhe kësaj intervistës, fillimisht zonja Hysaj, mendoni që është normale që kaq shumë të zgjedhur nga qytetarët të kenë probleme me ligjin dhe me drejtsinë? Më thoni ju çfarë është normale në momentin që flasim në Shqipërinë aktuale. Normaliteti dita ditës po duket diçka një ëndër e largët. Çdo gjë anormale po kthehet në normalitet. Nuk është e çuditshme, ne në zgjedhjet parëndse i kemi denoncuar edhe faktorin e shitblerjes votës, por edhe faktin që kishim të bënim me persona të inkriminuar. Se sa është marrë realisht KQZ-ja me vërtetësin e faktit, pra me qëpar dokumentacioni është paraqitur nga kandidatët për katës për vetë deklarimin dhe dekriminalizimin, kjo është një çështje tjetër. Nuk është e çuditshme kur flasim për zotin Rama dhe nga ana tjetër çdo person që është pranë ti, çdo ditë më shumë del gjithë një pjesë e një afere, pjesë e korrupsionit apo pjesë e vjedhjeve haptazi, siç është rasti edhe i kryebashkiakëve. Në fakt, a kanë lidhje këto zhvillime me faktin që jemi vetëm 2 muaj larg nga zgjedhjet lokale dhe a mendoni që do të reflektojnë në rezultatin e zgjedhjeve? Përsa i përket zgjedhjeve lokale, unë të doja të evidentoja diçka. Ne kemi bërë një thirrje më shumë se sa një herë. Përsa i përket shkeljes së kodit zgjedhor, ne jemi 91 paragrafi 4 dhe këtë thirrje e kemi bërë SPAK-ut. Që do thotë, është ndalimi i dhënjes të fondeve 4 muaj apo investimeve 4 muaj përpara zgjedhjeve. Ajo që ka pëndodhë dita ditës, unë do të marrë rastin e Durrësit, ku kryebashkiakja gjatë gjithë kohës inauguron projekte të cilat pjesën më të madhe të kohës nuk i bën as ajo vetë, por i ka me fonde të huaja. Dhe nga ana tjetër, zoti Rama bën rritje të pagave pikërisht në fund të prillit dhe normalisht me siguri këto rrogat nëse do të kalojnë në fund të majit, do të kujtojnë atë historinë e rritjes pensioneve, nga ana tjetër kur ministri i financave deklaroi që ishte e pamundur për shkak të mungesës së buxhetit. Kështu që jemi përpara një vorbule në cilën dhe vetë kryeministri nuk po din të dali, sepse është aq inkriminuar dhe aq i përfshirë në afera, siç është ajo e portit, siç është afera e inceneratorëve, siç është investitori strategjik i zonjës Olta Gjaçka, apo Ahmetaj nga ministër i cili ishte personi më i afërt dhe më i besueshëm i Ramës, a i tha që duhet të kërkoj një avokat. Një loj si që ndodhe me Sajmir Tahirin, dhe nga ana tjetër po vazhdon dhe ka filluar të ndodhe dhe me zonjën Balluku, sepse a i fshiet pasaj. A është normale kjo heqje e përgjegjësis në gjukimin të uaj? Një kryeministër është aty për t'i dalë zot pikërisht popullit të cilën e ka zgjedhur atë. Dhe në momentin që një kryeministër nuk është i aft t'i dali zot asaj që ka marrë për si për që të bëj, normalisht ne dim se si e mori zoti Rama pushtetin aktualisht që flasim, e dim për shitblerjen e votës, e dim për presionin e aktivistit, mënyra se si dhunohen psikologjikisht e gjithë administrata shtetërore,
Dhe ju rikthej në kujtes, ishte një like 5.1 share 15 pik. Janë gjëra të cilat në tërësi duken pak qesharake, por në këtë lloj absurdi jetojmë ne sot. Në absurdin në të cilin rindërtimi është bërë kulti, në të cilin njerëzit shpresojnë që do të kenë një ditë një ndërtesë ku të fusin kokën. Dhe nga ana tjetër kemi një VKM në cilën thuhet që banesat të cilat janë mbi 50 vjeçare do të shëmben dhe pas një lloj dëmshpërblimi dhe pa u pyetur absolutisht fare pronari, që do thotë nga ana tjetër jemi në një monizëm të plot, sepse dhe Enver Hoxha nuk është se bënte ndonjë gjë më të madhe se sa zoti Rama. Përkundrazi, zoti Rama pjesën e surgjinosjes e kthen në hakmarrje personale, një lloj siç u rikthen mendja ato çka ndodhi me mediat dhe çka ndodhi dhe me biznesin. Dhunimi i pronës private është një nga gjërat në cilën ne përballemi çdo ditë. Zonja Hysa, ju përmendët në fakt që është një projekt vendim, në fakt nuk është miratuar ende për shembjen e banesave apo kontrollin teknik të banesave që janë në moshë mbi 50 vjeçare, por nëse miratohet, a do të ndërmerë një hapa ligjor ndaj kësaj nisme? Pa tjetër që po. Më thoni ju në çfarë vendi demokratik të botës, shteti merë përsi për të prish pronën private njerëzve të cilët kanë punuar për vite e vite për të pasur mundësin e një strehe. Unë e kuptoj që ajo që ndodhi në njësin 4 tek 5 maj është një ndodhi në cilën shqiptarët e panë mosë mirë, apo njoftimet tjera në cilët janë bërë për prishjet godinave, edhe pse kanë dalë dësë dysh apo dësë tresh, për shkak të interesave që ka qeveria aktualisht që flasim. Kjo është një grabitje dhe një vjedhje stërmave që po bën qeveria në ditë me djelë. Pra, shqiptarët në momentin që flasim janë jo vetëm të dhunuar psikologjikisht, i kanë humbur të drejtën e fjalës, kanë humbur të drejtën e pronës, kanë humbur të drejtën e mendimit ndryshe, dhe avash-avash do të humbin edhe të drejtën e reagimit. Ndaj ne kemi aeroportet të imbushura me njerëz të cilët mezi presin që të largohen, kanë profesionist në mungesë aktualisht Shqipëria. Dikur Rama thonte që Shqipëria nuk ishte profesionist, të punë kishte, aktualisht që flasim nuk ka profesionist. Është një kontradiktë e jashtëzakonshme, sepse është popullimi që e një nga nismat kryesore të zotit Rama, dhe që pikërisht qeverisja Rama që e çoi Shqipërinë deri në këtë pikë në cilën ne gjendemi. Ku varfëria ka kapur skajet dhe nga ana tjetër korrupsioni është i jashtëzakonshëm. Ndërkohë ju përmendët pak më parë rritjen e pagës minimale që do të hynë në fuqi duke nisur nga data 1 prill dhe efektet që mund të ketë ajo në rezultatin e zgjedhjeve. Por nga ana tjetër me shqetësim janë parë edhe punësimet në administratë. Për tremujorin e fundit të vitit që lan pas janë mbi 2000 të punësuar që rezultojnë më tepër në raport me të njëjtën periudhë të vitit 2021. Si e keni parë këtë? E dashur Ada, nuk është rrisi në momentin që flasim në Shqipëri, 3 deri në 6 muaj përpara zgjedhjeve, gjithmonë kemi një rritje dhe fryrje të administratës. Kjo është një gjë e përsëritur dhe ne edhe në raportet e OSBE Odirit po ta lexoni do ta gjeni si shqetësim të ngritur edhe nga ana jon, por edhe në takimet intensive që ne kemi me përfaqësues të huaj, gjithmonë e ngrem këtë problem. Sepse fryrja e administratës bën një llogaritje të vogël. Paga minimale deri dje ishte 300 ose sot që flasim pretendohet se do të shkojë çuditërisht dhe në formë ironike me 1 prill. Pikërisht ditën e gënjeshtrave uroj që zoti Rama ditë ta bëj pushim, duke qenë se gënjen gjatë gjithë kohës. Dhe për këtë lloj arsye ai pretendon se do të ketë një rritje të pagave. Un di që shumë të ri po largohen momenti që flasim dhe jam shumë kurioze që zoti Rama do të punsoj për 3 muaj dhe 6 muaj kush do të jetë arsyeja se pse do t'i largoj nga pikërisht nga vendet e punës. Sepse deri dje përveç se pagesave prej 200 euro që mund të ishte në zona të thella apo edhe më pak për një thesë miell, në momentin që flasim shqiptarët janë të tej mbushur në problematika dhe halle dhe çdo ditë më shumë fëmijët e tyre po largohen. Unë i bëj një thirrje shumë të madhe të gjithë shqiptarëve që kjo nuk është ky momenti për të rënë në gratë për një vend pune për një tremujor, sepse pas 3 muajsh do ta gjejnë ende veten ashtu siç ishin.